tredje Union Sora Krasniqi, Aulian Hediko, kjo është Aulian Hyseni, Gjori Holostem, edhe me motrën e tina, sot kena me aksy prinkun e nësorit, edhe kena me bo me kolgej, kena me aqit në dur, sa aj tash është në gjumë, edhe kena me akru folqen, tash rrëmi, aj apo dziglitet, aj ju. E kom thonë që kom e aksy. Që është kërë ta thiri që këna hollë, shka thërë e lejnën? He, ty po thirë sora. Që kjo është lejnë e Hyseni. Okej, apo ma përmoqion nga më kamerën. Hajde. Vishpak, për me. Se nuk është të gjithë. E sori është shkërë. Pak qërëm që shme pranë. O, lëruja, lëruja. O, libre, lëna është të flan. Hej, shune se peçane, shune. O, libre, lëni që po të ngu, që po me rrejt. O, lëruja! Truja! Hajt, tak qyru njerës. E sa shumë ke qitë. Tak qyru në që shumë pra nësare kur qëtë. O, lëruja! Për qyra! Për kësrenjë mija, për qyra i bërë. O, sërë, o shko këqëru pas që përpër të freka kamerës. Nore, it's a prank. Ka se ka se një aftyrë. O, it's a prank for you, dosta. Që ke ke vite është për së në shumë që ka pëlqy. Në të në shumë që të në rota. Por, si që pa të lënë i mirë, me lutë të poti ma shumë se 2000 loka nëse të një prepo vite atjetër. Ditë me mirë edhe ka lëfë shëmi. Ta shta këtë me sori që të po. Shemi video në rrashme. Ju duaj.